Shefi i Kosovës, shteti i Kosovës është në rezik nga krimi dhe narkotikët. Rezik që vjen nga Shqipria pasi krimi aty po pëson rritje. Një deklaratë të tjilë e ka bërë ishtë zëvëndës Ministri, Ministrisë së Brëndshmet Kosovës dhe në të njëtën kohë eksperti siguris Hajrullat Tërnava. Ma dje, a i ka shtuar më tejë se kjo përbër një alarm komtar për Kosovën se duhet të parandalojet nuk janë tani as pak sekrete rastet në rritjet të shpërndarjes së narkotikve në shumë shtetet të Balkani dhe të bashkimit Europian dhe nga këtove prime kriminale, shtetë yun është duke usfiduar si shtetis së drejtës nga modeli i njëti shtrires në rritjet të trafiku dhe traktis me droga që ka marrë hovë dhe nuk ka të ndalur në Shqiprim. Ndërsa, rjetet i këti krimi kanë instaluar edhe cëllullat e degve dhe tyre gjithandej edhe në teritorin e Kosovës ka të tërnava. Si pas ti, fakti alarmant i shifrave të larta të konfiskimit të drogave, flet më shumë për lidhjet ndrukufitare me Shqiprin në Kosovë të rjetëve të krimit.